Drenica, Trepca, 89, Dymenia, Liria, Ferizaj, 3-0, Prishtina, Balkani, 3-0, Vllaznimi, Trepca, 2-0, Besa, Keku, 2-0 dhe Hysi, Flamurtari, 4-2. Në tabelin e klasifikimit prin 2 skuadra me nga 17 pik në pozitën 1 dhe 2, Hysi dhe Prishtina. Në pozitën 3 është Besa me 16 pik, ndërka që nga 14 pik i kanë tubuar Keku dhe Trepqa 89 në pozitat 4 dhe 5. Në pozitën e 6 është Liria me 12 pik, ndërka që në pozita 78 Vllaznimi dhe Drenica me nga 11 pik, Trepqa kampioni aktual në pozitën e 9 me 10 pik, sa ka në pozitën e 10, Trepqa 10 pik, Balkani 10 pik në pozitat 9 dhe 10, në pozitën e para fundit është Flamurtari me 8 pik, ndërka që pozita fundit i takon Ferizajt me 6 pik të tubuara. Në javën e radhës takohen Hysi, Besa, Keku, Vllaznimi, Trepqa, Liria, Ferizaj, Prishtina, Balkani, Drenica dhe Flamurtari, Trepqa 89. Drenica kanë poshtur Trepqën 89 vetëm një javë pasi kjo e fundit e ndali hovin e Prishtinës në Mitrovicë. Në ndeshjen e zhvilluar në stadiumin Bajram Aliu në Skënderaj, Drenica shënoi fitore me rezultat 2-1. Në pjesën e parë nuk pati gola, por edhe rastet munguan me përjashtim të Mensur Limanit në minutën e 8 për Drenicën dhe Berat Hysenit për Trepqën 89 vetëm pak çaste para pushimit. Në 25 minutat e fundit vendasit filluan më mirë dhe penaltin e fituar nga Besim Bajraktari. Në gole shëndroi Mensur Limani në minutën e 62. Avantazhi i vendasve nuk zgjati shumë pasi Mitrovica si tu kthyen shumë shpejt në lojë kur Afrikani Silvester Ambe barazoi në 1-1. Kur kishim mbetur vetëm 5 minuta para fundit, futbolisti Prishtinas Muhamet Dragusha me këtë gol nga gjuajtja e lirë i asiguroi fitoren Drenicës. Pas 2 humbjeve dhe 2 barazimeve, Liria i kthehet fitoreve. Në shtëpi futbollistët Prizrenas arktuan 3 pikë të reja pasi me lojë dhe me rezultat kanë qenë shumë më të mirë se futbollistët Ferizajas. Në pjesën e parë Ferizajasit përqendrohen në mbrojtje dhe futbollistët e Liris e kanë të vështirë të depërtojnë brenda zonës së rrethësisë së mysafirëve. Në minutën e dytë nga largësia provon pas sukses Dylazeka. Në minutën e 16, gjithashtu nga largësia, provon Buçaj. Një minut më vonë, në një aksion të gjatë të Liris, më së miri gjendet Mullavari, i cili shënon për 1-0. Edhe pas golit të shënuar, mbrojtja Ferizaja se nuk lejon organizimin e aksioneve të Liris para portierit të tyre. Në minutën e 21 është Guci i cili rrezikon portën e Afrimajdinit me gjuajtje pas ndërprerjes së lojës. Rastin e fundit në pjesën e parë për ta ngritur rezultatin e ka Skeraj i cili gjendet në pozitë të mirë për shënim, por Hajdini mbron dhe pjesa e parë përfundon në rezultatin 1-0. Në pjesën e dytë Ferizajasit hapin lojë dhe si rezultat i kësaj, u lejojnë futbolistëve të Liris të krijojnë shumë raste shënimi. Në minutën e 50 Buçaj harkon deri tek Mullallari, i cili me kokë shënon golin e tij të dytë. Në minutën e 52 Buçaj e pret mirë një top, depërton brenda zonës, por Gjuan Plogësht Karahoda këtë top provon ta futë në rjet, por pa sukses. Në minutën e 67, Skeraj godet shtyllën. Në minutën e 75, Mullallari, pas një gabimi të mbrojtjes, është në rast ideal për shënim, por nuk tregohet i shkathët. Topin e dëbuar e pret Karahoda, gjuajtja të cilit përfundon në transversale. Në minutën e 85, Skeraj pengohet, gjyqtari tregon pikën e bardhë nga e cila Mullallari shënon golin e tretë.
Kryetrajneri Liris shprehet i kënaqur që futbollistët e tij u kthyen fitores. Ndeshje interesante, me kthesa në rezultat, por edhe me raste kontestuese u zhvillua ndërmjet Hysit dhe Flamurtarit në Merdar. 6 gola, 3 prej tyre nga penaltia brenda 90 minutave, ku e përsin e shijuan të dy ekipet, por në fund fitoria i takoi Hysit. Ishin mysafirët që filluan më mirë, kur në minutën e 28 e fituan një penalti pas ndërhyrjes pa rregull të portierit ndaj sulmuesit Govori. Mes fushori Alban Bellopoja pa probleme shëndroi në gol goditje nga pika 11 metrshit për 0-1. 11 metër shu akordua pastaj edhe për Hysin 10 minuta para pushimit, vendim ky që u kontestua nga Prishtinasit. Kapiteni Mentor Shdrella barazoi në 1-1, rezultat me të cilin u mbyll pjesa e parë. Në të dytën, përsëri Kuqezin startuan më mirë, dhe përsëri ata të parët e shijuan e përsin, kur Bexhet Govori shënoi në minutën e 60. Këtë përsi, Flamurtari e ruajti deri në 10 minutat e fundit të ndeshjes, kur Hysi fitoi penaltin e dytë, pasi Shdrella u rrëzua në zonë. Edhe këtë vendim Flamurtari e kontestoi duke pretenduar se Shdrella kishte simuluar e pastaj vet ai u tregua i sakt nga pika e bardhë për të barazuar në 2-2. Ky gol i dha forcë vendasve që deri në fund ja dolën të shënonin edhe dy herë të tjera. Avantazhin e parë u asiguroi një nga futbollistët më të mirë, Labinot Jetullahu, në minutën e 85. Të dy ekipet ndeshjen e përfunduan me nga 10 futbollist pas përjashtimit të Granit Çekaj të Hysit, përkatësisht burim fezës së Flamurtarit. Dhe krejt në fund nga një goditje indirekte, Yll Hoxha shënoi për 4-2. Prishtina e ka mposhtur Ballkanin me rezultat 3-0 në ndeshjen e javës së 9 të Superligës së futbollit. Stadiumi i Prishtinës ishte skenë një dominimi të vendasve që letë kanë mundur të shënojnë edhe 3 apo 4 gole atjerë, mirë po mungesa koncentrimit në qastet e fundit bëri që rezultati final të jetë 3-0. Për ndryshe, fusha e stadiumit të krye qytetit ishte për marë, pasi që nuk dijej nëse po luajnë në fush futbolli apo në fush specash. Prishtina i pati disa raste mjaft të mira në gjysmë orën e parë të lojës. Mirë po, deri te goli i paru, desh të pritej deri në minutën e parë të lojës shtes në pjesën e parë, kur sulmuesi Saliagis tregon një mjeshtri të vërtet në zonë dhe me lehtësi e gjen këndin e poshtëm të portës së Ballkanit. Edhe në pjesën e dytë, skenar i njëjtë. Astrid Fazliu rrezikon i pari 2 minuta pas fillimit. Në minutën e 52, Azem Ameti e dyfishon në përsinë e Prishtinës, kur pas deportimit të Krasnishit nga e djathta, Ameti e gjen vetën në pozitë ideale dhe pa problem shënon për 2-0. Më pas, sulmuesi i Prishtinës Saliagic pati dy raste mjaft të mira, mirë po së pari nuk arriti ta plasoj topin në portën e zbrazët. E më pas, u ngatrua me topin dhe nuk arriti të godas. 20 minuta para fundit edhe Sermaja e tenton me një goditje nga distanca, mirë po atë e ndal portieri Misafir. 2 minuta para përfundimit të kohës së rregullt, Faton Zeynullahu, që ishte inkuadruar në lojë në minutën e 80, arrin që të shënoi për rezultatin final. Prishtina 3, Ballkani 0. Lavnini e ka nisur mirë në ndeshjen në Gjakov dhe që në minutën e parë, Virtu Tashani ka mundur më mirë të shfrytëzoj krosimin e Dadan Rogovës. Në minutën
në 13 ishin musafirët, ata të cilët kanë mundur të rrezikojnë pas krosimit të mbrojtësit ofanziv Lapashtica. Goli i parë i Vladimirit ka arritur në minutën e 30. Mbrojtja e musafirëve u ndal për një moment duke pretenduar për një pozitë jashtëloje, gjë të cilën e shfrytëzoi sulmuesi i Vendas Dardan Rugola dhe sjelli mjekësi ekipin e Vendas. 1-0. Gjasht minuta më vonë, një kundërzbitje e shpejtë e ekipit Vendas, Rogova u hut pandershëm në zonën e rrëpsisë së Mitrovicasve, ndaj të cilit u shkaktua një ndërhyrje palejueshme, pas të cilës gjë gjyqtari kryesor i këtij takimi Kotarin Hasani trogoi në pikën e barë, të cilën me sukses e ekzekutoi Virtut Hasani. Mysafirët patën një mundësi shumë të mirë për të shënuar në minutën e 45 pas kombinimin ndërmjet Kaçut dhe kapitenit Osmani, por reagoi bukur portieri Gjeravina. Një gjysmëjë e dytë, rreth 3000 spektatorë në stadionin e qytetit në Gjakov pan një prezantim tjetër të mysafirëve, të cilët morën iniciativën duke krijuar rast të shënimi. Një mundësi e shkërqyer u tregua në minutën e 55 Zemelit. Në vazhdim dy raste për ekipin Vendas të Vllaznimit. Në një kundërzbitje të shpejtë në minutën e 69 Dadan Gogova e detyroi Samoxhan të ndalë në këtë mënyrë. Gjuajtjen e lirë e ekzekutoi Gashi. 3 minuta më vonë, Rilindi Uniku u gjen në pozitë e cila cilësohet si ideale. Mysafirët kanë mundur të zgjedhin pasinë e Vllaznimit në minutën e 81, pas këtij tentimi të Kaçut. Pas takimit, kryetarja e Vendas Shosholli theksoi se tash tutje, Vllaznimi do të ketë synim në mesin e tabelës. Dhe kaqa i Trepçes Nazmi Rama ishte i mendimi se mysafirët kanë mundur të kalojnë shumë në mirë takimin në Gjakov. Pas humbjes në Mitrovicë javën e kaluar, Besa këtë xhiro kërkonte fitoren në ballafaqe me Kekun, që javën e kaluar kishte pësuar në terren të vet nga Hysi. Skuadra pejane dominoi që nga fillimi i takimit dhe nisi të krijonte raste të mira shënimi. Mirë po rastet e Besës nuk u konkretizuan deri në minutën e 24, kur Djar Miftari shënoi nga kjo situatë dhe e kaloi Besën e përsi fillestare. Përkundër shënimit e golit të avantazhit, loja e Besës vetëm sa erdhi në rritje dhe në minutën e fundit të pjesës së parë, Fetim Kasapi e ngriti në 2-0 e përsinë e kësaj skuadre, pasi paraprakisht ishte shërbyer nga Besim Demaj. Besa vazhdoi të luante më mirë edhe në pjesën e dytë, dhe ndonë se krijoi shumë raste për të shënuar, nuk arriti ta bënte një gjë të tillë. Rastin më të mirë për të shënuar golin e tretë për këtë skuadër e pati Fetim Kasapi, i cili në minutën e 77 goditi shtyllën e portës së skuadrës mysafire. Besa pati edhe disa raste të tjera që nuk i konkretizoi dhe ndesha u mbyll me rezultatin e pjesës së parë 2-0.